Nga se doni që dosmat dhe ahenjë të uja familjore të kënë atmosferë, atëherë zhjelja unë shumë e lirë. Vete nga telefononi në këtë numër 530 dhe pesi të të zhjel një atmosferë të jarë bashkonëshme. Nëse dosma ju e dhënë tjetë e pa harruar për atmosferë, zhjelja unë shumë e lirë. Nga kontaktoni në këtë numër dhe kërko 530 Maestro i muzikës popullore dhe artuze. Pes Prizreni. Pes Prizreni. Nëse doni që dosmat dhe ahenjë të uja familjore të kënë atmosferë, atëherë zhjelja unë shumë e lirë. Vete nga telefononi në këtë numër 5 Prizreni. Dhe pesi dhe të shkjëm një atmosferë të jarë zakonëshme.